Ju them po ju informoj që në Serbi fal këtij programi është bërë mundur që 40.000 vende pune të hapen për të rinë nën moshën 35 vjeç në fushën e teknologjisë informacionit. Ktu në Shqipëri janë hapur shumë pak dhe janë hapur vetëm përmes iniciativës private të sipërmarrësve. I kam takuar shumë prej tyre dhe I kam pyetur, "Keni pasur ndonjë ndihmë?" Jo vetëm s'kan pasur ndihmë, po e kanë pasur shtetin kundër. Pra, investimi për të kthyer tek pyetja, tek arsimi profesional, investimi tek praktika në universitete. Jo vetëm që nuk e pengon. Jo vetëm që e ndihmon, por është kusht që të vinë investimet e huaja. Ne mund të ulim taksat, ne dhe do t'i ulim. Ne mund të ulim çmimin e energjisë dhe do ta ulim. Ne mund të ulim çmimin e naftës dhe do ta ulim. Por nëse nuk ke krah të kualifikuar punë, ta lëm këtë zonë. Atëherë e ke të pamundur, totalisht pamundur që të vinë investimet e huaja. Pra të dyja shkojnë bashkë me njëra tjetrën. Dhe diçka tjetër, rritja ekonomike dhe procesi I integrimit në BE shkojnë krah për krah me njëri tjetrin. Nuk shkohet në Europë me rroga 200 euro. Dhe nga ana tjetër, procesi integrimit evropian, që me hapjen e negociatave, objektivi është brenda 100 ditëve të para qeverisës tonë. E më tej, na jep mundësinë, përfitojmë edhe financiarisht, edhe me programet e tjera, Erasmus+, Plus, që ndoshta e dini si program, që ne të arrim këtë gjë, rinia shqiptare të kualifikohet këtu, dhe ne të kemi mundësinë të punësojmë këtu në investimet huaja që paguajnë mirë. Pra, të ndërtojmë jetën e tyre në vendin e tyre. Mund të flas gjatë siç e the vetë. Jo, ju mund të flisni gjatë. Po një gjë duhet deduktosh. Nuk bëhet fjalë për premtime, janë programe të ndërlidhura me njëra tjetrën. Prandaj edhe kopjimi është I vështirë. Sepse një gjë tjetër është të thuash. Ju s'ka gjë edhe sigurt, domethënë, edhe sikur 50% të këtyre që thoni ti bëni nëse do të, është mirë, dakor, nuk ka problem. Nuk bëhet fjalë për 50%, bëhet fjalë për një program integral I cili funksionon si tërë. Te autonomia e universiteteve. Po. Si mund të flitet për autonomi kur financuesi më I madh. Një moment vetëm një shishe ujë. Po. Po. Frangoni. Po, kjo është mirë për. Jo, është e pahapur, është. Është. I kisha marr unë enkas, kjo është e imja. Si mundet të domethënë të flasësh për autonomi, edhe me sistemin, edhe me ligjin që është aktu, kur grant, kur domethënë financuesi më I madh është granti qeveritar, ai që jep. Domethënë ato çfarë gjeneron universiteti nga të ardhurat e veta, janë shumë pak. Është e vërtetë. Të më dhënë, autonomia pastaj bëhet vetëm formale në rastin konkret. Unë kam studuar në Universitetin e Utrechtit në Holandë, I cili derivon një pjesë të ardhurave nga tarifat dhe një pjesë tjetër dhe po ja ule tarifat? Direkt nga shteti. Okay. Dhe gëzon autonomi të plot në vendimarje. Të plot. Nuk ka ndërhyrje shtetërore. Autonomia në vendimarrje. Në vendimarrje. Dhe është në mënyrë të përheshme në 50 universitetet më të mira në botë, një nga më të fuqishmit në kërkimin shkencor. Pse? Sepse ka autonomi në vendimarrje. Ndërsa aktualisht edhe për një kërkim shkencor duhet marrësh leje të ministrit. Pra, nuk ka dyshim që shteti ka për detyrim që me paratë e taksa paguzve shqiptar të mbështes arsimin e lartë të fëmijëve të shqiptarëve. Por nga ana tjetër, kjo nuk mund bëhet me modelin që ka dështuar tashmë, dhe është një nga dështimet që ka çuar në largimin e rinis, sepse në këtë mënyrë është dëmtuar aftësia universiteteve për të përshtatur me trajnimin dual, pra për të bërë për të sjellë praktikën mësimore si pjesë të arsimit, qoftë si mjek, qoftë si jurist, qoftë si inxhinier, që kanë të domosdoshme. Ankesa kryesore që kam kur takoj me të rinj është që ne nuk bëjmë praktik. Nuk bëjmë praktik, mbaron shkollën edhe ne s'kemi bërë praktik. Dhe ky dështim vjen pikrisht prej këtij centralizimi ekstrem që ka sjell ligji I dështuar për arsimin e lartë. Prandaj kemi jetike anullimin e këtij ligji, e kemi jetike që universitetet tona anullimin apo zëvendësimin. Anullimin dhe zëvendësimin janë dyja, ecën hap. Se e anullon po mos e lën vakum. Pra as një ditë vetëm. Dakor. Pra as një ditë vetëm, një ligj I standardeve europiane.